السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنور بلزر جينا من الجامين لطت اش جماعتي كوسوفا شفلاسين جون شيبا ن نيتشتات سانتر بورتوغرارا فوسالتا دي بورتوغرارا ني تشتيز اي فوغ دا مونتون تالي تش مغرملون دا فوت بلزر بري فيسه بتونا ايشم فيزيت كتو يا مايتا بوت من الجوماس فيش دشيروا تثم سا دوت فيزيتات بر الله تشو بوهن مسلمانو ن روغن اي يتس kanë shpërdime të mëdha. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se njeriu kur niset në rrugë për të vizituar një vëllahun e vet, i del një melaçe në rrugë dhe i thotë: "Ku je nis duke shku?" Thotë: "Jam nis që të vizitoj vëllahun tim në një fshat." Thotë: "A ke ndonjë interes apo thjesht vetëm për Allah?" Thotë: "Nuk kam asnjë farë interesi, por e bëj këtë vizitë për Allah." Dhe atëherë i thotë Allahu xhelal me lekut: "Thuaj atë njeriu se je vazhdimisht në rrugën tonë që duke shku dhe duke kthi, jeni në mbikëqyrjen e Allahut xhelal dhe 70,000 melaçe lutën për ty." Andaj këto vizitat që bëhen muslimanve kudo që janë, e shtojnë vëllazëri, e shtojnë dashuri, shtojnë kujdesin njëri për tjetrin dhe normalisht përhapja e diturisë pasaj e rrit imanin dhe e shton xhamatin me lenin Allahut. Andaj lutim Allahun që këtë xhamatin këtë vend Allahu t'i jap bereqet, t'u ndihmon në vazhdimsinë e punës e pas ka një xhami këtu të bukur, një hapësirë të mirë. Elhamdulillah normalisht njerëzit nuk kanë gjithë afër të vinë për vende të ndryshme të larta, por sidoqoftë kur Allahu walidh njerëzve zemat për xhamia, atëra të vinë edhe pse e kanë dalë. Dhe kështu që e kemi vërejt, do thotë. Këto xhamia janë sikur se oazat besimit, oazat qetësisë dhe lumturisë në mesin e streseve dhe ngarkesave të punës dhe gjendjeve dhe çështjeve të ndryshme, do thotë materiale. Kështu që do thotë kur njeriu ngarkohet me punë në vendin ku është atje, vjen këtu në xhami dhe shkarkohet nga ngarkesa fizike. Mbushet me energji pozitive, me iman dhe madhërim të Allahu xhelal, e cila pas e mban atë dhe familjen e tij. Allahu i shpërblet me të mira, u ndihmoft në këtë rrugë dhe u adetoft inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.